Poko shumë më mirë se jashtë në Thoçi. Kush ka kontribuar më shumë sukaraj? Nisma socialdemokrate. Zoti Limaj. Arsimjet janë se Lima ka treguar në vetën. Për me fitu në kush kom qepë une, nisma socialdemokrate. Zoti Limaj. Arsimjet janë se Lima ka treguar në vetën. Edhe në luft, edhe në poqe, e bërë që ka treguar vetën. Qikaqë. Nuk e kom si unë shtima në shqipës. Nuk e kom. Po e meritin. Kom thonë e mëti, veç ma si më dha mënësia këto, se po, fa drejtësish. Po kush më mirë se janëshim Thoçi. Kush ka kontribu ma shumë sukaraj. Mendojnë që duhet me dalë se ma shpet. So ma shpet ju. Halo sa dola. E meritin e ta më këtyne. Se kanë meritua ta me shku atje. Se kanë qëllë diri. Qërë ku një mëne? Që ku një mëne? Ata kanë qëllë diri. Ata ka o tëra penë se sojnë atje. Fatë mingre atje atjirt ma si përmeni me emën. Kështë ka liu përshim mirë.